Shqipe që ke senja ish për mja mojët, për er mja mojët mas ko koronavirus. Pasha zot. Qa mi bëhë në kompjetin në rikë. Jo, përshëndetje Shqipe dhe mirë se erdha te një video e re për gaming. Mirë se erdhën Shqipe te një loj re që quhet Internet Cafe Simulator 2. Ju Shqipe, shumica për jush, besoj që e dini që është Internet Cafe. Edhe e di, s'ka djallë se vajzat besoj që shkojnë këtu me lujt. Mirë po djemë, s'besoj që ka një djallë që nuk ka shku me në Internet Cafe qytetet e juja dikun. Ku ka, dhe me thonë, kompjutera që lujnë njerës. Lojna, dhe me thonë, kompjutera PlayStation, Xbox, tona gjona dhe me thonë, është internet kafe, veshme që si sene dhe me thonë, edhe kafe, në markë si sene, ka. Që që kjo është që kjo loj, që na jena një person që kena me kriju, kena me hop një lokal tunin, edhe me prua të kompjutera dhe lojna dhe me thonë për me fitu pare, tani me ardhë mishterite, qështu, dhe me thonë, nuk e di ma shumë, vetëm që shku mujtë me ledzu description, është një loj shumë e mirë kështu që pa humë për ku po shkojmë. Okej, okay, po më thash që për me shtyp emrin e lokalit, që në për shtypi emrin e lokalit tem, edhe për me dit ju ku me orte lokalit ojnë orte. Shtu që qysh për boj emrin është... Okej, okay, emrin e bon është që për Flash and Roll Albus. Që shtu e merë në menë, që e din ju shqipe ku me orë, vini të Flash Roll Albus. Dhe me thonë Albus në shqipe, dhe me thonë na, kështu që të që kjo lokal, të gjithë me orë. Normal, para, dhe me thonë, dhe i sa ta në reqë, jo me orë para, sa alo, fillim jo. Shikoj mas poj, qëfar loj është, po na thët me qëka me lutë mas poj, se që që thash është fillimi. Inventory, skills, pause menu, punch, crutch. Huhu, okej, okay, qërmi durët e mija. Dhe me thët që kje koka shisha bara, huka. Po mu i keme py shisha o burë, kësi huka. O burë. Shipe, qyrë në që kam, në melë, kjo në shpia jeme besej. Kuka si dëmi tush, vë burë, tush, që e kanë edhe ata, në rabi. Oke, okay, dhe me thonë, që ke shipe është? Vendi jem, apo apartmenti, që shpesh atë nalë që përshkru, që tu përflinkam. Edhe besej që na duhet me dolë jashtë. Edhe me shkue në punë, adi. Shu që kome në kalzu, kje tash, dal nga dal, paka shumë. Ku është lokali jonë? Ake, duhet me prit derisa të vjen ashensori që po vjen. Okej, okay, hapi dyrt. Edhe shkoj na te koti parë. Me më pe hop kon mopën. Aha, okej, okay, qëtu është shpia jeme. Qëtu është internet kofja jeme, lokali jeme. Qëtu është një dyqan tjetër. Qëtu është klub i femrave, a dhe i djenve. Këtu lartë është BTC Miner. A mos o kjo Bitcoina. Ok, kemi arë shqipin kote në parë. Edhe po dalim jashtë. A bu! Opa, device. Kala. Wow. A on pit bullman që ja pas kam prej bishtin o burë. Për mu bo ma i rëzikshem. Ok, të me thonë a shqipin duhet me gjithë tash. U shonë të kësy që tu. Qërë kjo që po bo në burë. Konë që ke muzik be. Qëtu a? A ti e kjellë shumë muzikën a? Që moca? Që o burë, më pëdoj ka moca qëmë. Oke, okay, nuk e di që për konë që kjo farë... Hë! Që ka që kjo pjanë nëjë si mërë? Beggar, a? Ko ka kësi lyps. Oke, okay, na shqipe pra për shkojmi te... Lokal jem, është ta këshuri ka onsht. Oke, okay, që një nga përpjet koka. Koka borë interesën kjo veni. Ku për shkan plak? Oke, okay. Qërë kjo, qërë kjo, qërë kjo. Më zvjadha nga i sen, më zvjadha nga i gjonë qëto. A thash o borë kokëm në Arabi apo në Turqi? Jo, në Arabi. Ose, do më thonë qëtetet Arabe. Që, a përshë këtu koka një berber. Që po më i pëmi e këflokt. Këtu do më thonë për me shit. Kështu që unë e shqipe këm dugojnë tema. O, që kjo mafias ku ka pasha rrëp, qyre? Që kjo ka me ma vjallë, ka me vjallë dhe shka në lokal. Dhe me thonë lokal jem ku ka qëtu. Qëtu mërë ku ka? Hë! Po që lokal jem? Wow, qysh ku ka? The electricity is off, rruj ma është... E, që kjo është musil ka lokal jem? Qa ka që kjo lypsja bënë...
Me full çapo thot, aha. I know everything that happens in this city, man. You are the owner of the new internet cafe. They smashed the man who worked at the cafe before you. If he got unwell with me, this wouldn't be happened to him. If you want to build BTC mining rig in this city, you have to pay me license money first, son. Që ky shqip e ky burri po thot unë e di çdo gjon ç'a ndon këtë qytet. Atë un jam më i ditur i tha. Ç'a ndodh këtu i di. Dhe po thot që lokalin që ti e ke marr tash e ka pas ti tërkush para te, edhe e kanë rrej po thot e kanë skapit, shuploka dajak dhe më thon, edhe mu po thot se un jam kontojni mu. Mirë po thot qoftë po dën me hopni mining grid për Bitcoin, BTC, pse që un Bitcoin apo çky, do të më pagu 100 euro po thot mu. A të shumë rëqfar 100 euro, i gune sa s'kam kur gjon këtu në lokal të emin. Po du ka une ta shqipe minrej që senet këtu mas përlaj. Pe marrë shqipe që të fshinë sën. E këtë po. E edhe pe fshinë ka pagur. Pe fshinë komët e mija. E po që ne komët, jo komët e mija, jo këta po kajnë kon këta tjerit. E dhe a që shtu po mu i kemi jekë me këtë senën po mujke. Okej. Okej. Të më thënë ja bojna qështu ku ka ma lit. Jo për mi kop me dur po. Okej, okay, tash po më thët me hop rrymën adi. Pe lomë mas pare shqipe që tonë që tonë. Edhe pe kopi që tavolinën. Edhe pe vendosi jo bur. Pe vendosi. Ku me vendosi me shqipe? Pe vendosi. Ish pak, përvendose që do në qyshe njerë. Ta një janë drejmë venë, qipe, qështu? Qysa mirë. Edhe këtë karikën, kisha thonë me marë. Edhe me vendose, oke, okay, me këthuj karikën qështu. Te kompjuterja, di. Po menej, alos kemi kompjuter, po pelo qëtu karikën, por mos në nëzë venin. Edhe qëtë fshinsën. Nese, këtë fshinsën mujna me lonë edhe qëtu në kom, qashtu. Edhe është njerë në regull, që qeni? Që do bërmoni, oh, hey. Doberman, apo vjen të une të ushaj o burë ty. E pruna dhe me thonë në rrymë, së në kuqkajnë shpije në ali për mës me hargju. Po më thot me ble një kompjuter, një monitor, një tastatur edhe një mouse në dzamadzor. Dzamadzor ku ka faqja, okej? Okay? Okej, okay, qëtu në kompjuter për duka. Ku sa po kërësit ka kompjuter. Pale qëfar kompjuter i ka dalë që mund kjo burë. Pale qëfar Intel. Wow, i fort koka. Oke, okay, 2000 euro shqipe i pos na konto, po menej. Oke, okay, po duhet me shku në Zamazon. Zamazon në cili është më burë. My coffee. Flush and roll all boz. Oke, okay. Që shpëshjet sem të ditë vesh cila është. My coffee. Oke, okay. Që shqipe kje krypto. E bitcoinave. Duhet me gjithë ku është i kje dzamadzor, e që? Vesh pak që kje dzamadzor është i goti si Amazon, vesh apo s'ka ndru emrin. Okej, okay. Duhet me bli një kompjuter, mas bori. Okej, okay. I kam shqipe 2000 euro, shu që kena me shiku. Vesh pak, qa bona. Tak shu ja po muj me rrit e qështu, se shumë me vugën. Shqipe duhet me shiku një kompjuter të fort me bli, jo. Njerë shqipe pe bli një kompjuter dopt. Që s'punën të shpejt, se s'kemi parë, o burë. Se duhet me ble një kompjuter, tani piqat i kompjuterit, vjen një mishteri, dhe me thonë luna t'ju, a qa pa t'ju në fmind. Okej, okay. Këtë qa mujna me ble, shqipe, shikon e qa mujna me ble. Dhe me thonë mujna me ble kompjutera, kësi dhe me thonë klima, kësi machina dhe me thonë me gump, që luhet arkade, kësi PlayStation, konzola, Xbox, PlayStation, flutra dhe me thonë kësi për fladice, karrika për gaming, joystickat, PlayStation, Xboxit, tastatura, lompa, monitora, mausa, wow, sa senet pos nga mi ble. Mirë po shqipe për momente na pe blem një kompjuter clear. S'pe blem që to ma duptin që tu një që kata po pe blem që to 300 euro. Se s'ku ka i keq. Qështu? Edhe për nga thot tash me blem një monitor. Ta me thon një monitor i keq që to push mos ga bosha. Ku që mërë 1500 euro monitor, ej, okej. Okay. Pe blem shqipe që to LCD, old LCD. Tesa ti bëj do pare, shqipe, okej? Okay? Se qështu duhet. Edhe po më thët një keyboard edhe një mouse. Mouse që ku poska. Për marrë një mouse. Oh, sa shtrajnë kukën. Edhe këton për marrë një qëton. Për marrë qëton black mouse.
black mouse, edhe tastatura në fund. Tastatura kema nalt, mos gabu që pe bleshi pe një tastatur që është me RGB, me asit drita. Au, 800 euro ku ka me drita. Pe bleshi që ton pa drita, o por, thjesht, ses me drita shumë shtrejnët, okej. Okay. Qështu, pëse i kina tona, tash vesh duhet me pagu. Po menej me porosit. Sa po bëjnë krejt 1000 euro. E paguj ta shipe. Prit po thot dhe sa të të vjen okej okay. Prit dhe sa të të vjen molli po thot. Prit dhe sa të... Oh, oh, kushon kjo mëre. Po është zotë në që me qa po ma pika molli në shipe. Me deve. Me deve kështë e iki po me i bërë mollin. Okej okay. Ej, ej, më shpak. Kom i la mërat. Ah, që kom i paskalon. Që kom i paskalon o bur, okej okay. Qëtu ku ka tastatura. Ej, mos po, don të me vjat najsen. Ik, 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 piqitu. Apën me ik, es të tje, qashtu. Es të tje, es të tje. Okej, okay, qëtu ku ka mausi. Mausin shipe ta vendos me njerë. Qëtu duhet me vendos. Qëtu shipe pe vendos me. Se që ta volinën e ku marë për maus. Ta është ta marë me tastaturën. Ej, mas po me vjallën e për është zotën. Mas një se ju rej, pasha zotën ju rej. Këto tastaturën pe vendos me qëtu. Qëtu i kena monitorin LCD. Qyre kjo, qyre kjo me mask. Qyre kjo me mask. O, ti haj nishe, o burë. Mos më kalëzët i mu, se unë e të një aty. Ok, monitorin shipe për vendos me qëto. Qëto. Kuku, mërbur, që a janë mërbur ta kështu. Qështu e kanë mujt me bon këton kështu. Qështu. Ok, në ka jetë edhe kompjuteri. Kompjuteri. Këta koblat bëse i lidh vetë ky. Koblat bëse që vynë. Ok, këtë shtëpizën onë shmirë shipe me vendos poshtë. Adi, se për shembull nalt e vendosesh me pas një tavolinë më të madhe. Po jeni to e po unë kam tavolinën e vogël. Jo më mua na çtu me vendos, çe. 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 Oh, unëraç. Oh, unëraç si pe kompjuteri i parë. Te pe çe kjo të mbosh, atë jam ndyshime me çe djalë, na pasha zotë. Po dëm duket mjek fluk çtu, po po dalla te unë me bën diçka. Okej. Okay. Mu i po thët tash me hop lokalin une. E, që ku e kam këtë senën une? Uoo! Ja kalzojnë e qefin me këtë shtakën e bezbullet në vjetë në njonin e sen. Ok, talon që tu vërën. Po mu i me hop lokalin shipe pin kompjuter po thët. Mu shme hop, që ku e pas këm shajen? E, po duhet po thët me prit konsumatorin e parë me ardha po klient. Ku ka shumë luj e mirë shipe për me po pare në luj. Ta këshu i shipe ku shënshtë i pari. Vesh pak, pse pe kjo që tu po vinë e po këshyurin, kjetë pas kanë mu qethë u burë. Ta shëm shipe kush po vjenë, hajtë një mishteri, hajtë një, saj ku më hapë lokalin, hajtë një mishteri, hajtë një. O, që to me mos, nuk e longë, që to me mos. Një të thotë qatë da shipe, se longë që to me mos, me imrejna se, po duke që është hajnë. Që onë të pimer kjo? Cigara. Nuk lejohet cigara brenda. Qa kape që kjo pjanici, hej. Shtë japu ne... O, ca t'ja jep 100 euro përse gjuna. Drop me, drop by me from time to time. We seem to get along well with you. No, you can't buy BTC miner tool if you want. Hë, okej okay. Ja, kom dhon 100 euro edhe mui për shemull tash. Me shku të që ta bitcoina të ku pëdi me bledi shka. O, burë, pëse kërkush son të orë të une? Okej, okay, tullëm për une që të të kompjuteri. Asë një mishteri. Okej, okay, tu po më thot në kompjuter mu nuk vinë mishterit po thot nora non mëngjes. Hmm. A, që erë njoni, erë njoni, jo më req. Që pasha zotin, erë njoni. Ha, ha, ha. Customer sent you a request to turn on the computer. Po thot kë konsumatori po thot tha ty për mjallë shu kompjuterin piktu une. Okej, okay, që tu po mu i mjallë shu. Okej, okay, approve. You have completed the tutorial missions and you can freely play the game if you want. You can take some quests by walking around the city. The game is safe when you sleep. Okej, okay. Shumë bukur. Okej, okay. A bën me ditë qënë të bo? A qësi po këshyrë kjo këtu, ha? Shipe, qërë që ka i me këshyrë?
Shqipe mu më tha mund është ta me bon najsenti, dhe më thonë të kjo veni. Qka i Shqipe prate që kjo veni bëtë të co miner e ta këshuri qa koqë atje. Lokalin po thotë mos u tutë se kërkush nuk mundët me të bon najsen po thotë. Shpresoj. Po, oh, kuon që kjo muzikej? Kuon që kjo muzikej? Mos ka kafe që tu e burë, se këtu kish... Ah, që? Që më far kompetiri po, s'ka matë mirë se temin kjo vojza. Live streamot e bom duke, ta? Po vela, live streamot e bom. Prejtë që i betak shiru në kuon që a i veni, ku ka qenin, ha? Ish pak. A ja mirë, okej, okay, që tu ku ka diku. Ha, që? Mësat që kjo plaki? Që e mërë grafik kartë, ta i shqip e kësi, këte x, Nvidia. Oh, man, ta mën, o bur, ku ka ko RTX 3090. 500 euro ku ka një. Oke, okay, sena shqipena t'interesum njërë për kësi senën se kemi artë për tjetë shka. Vesh pak, po që kje ku ka për që ton? Oke, okay, manë shqipen men, që kjo veni ku ka për me blek grafik karta. Oke, okay, nice, mirë është për me këshur, vesh pata qef me këshur. Qkaj të qaj veni tjetër? Ose qkaj në shpiten në mas pari? Amon, vesh pak. O bur, une duhet me dit tash qa ndodh me lokalin tem, për shemull që se une... O, oh, porët, mi pas ka afru kjo djali. Mi pas ka afru... O, oh, por! Bibi porët! Ej, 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 porët! Porët, porët, porët! Porët! Porët, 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 porët. O bur, nuk m'ka pagu qaj, o bur, pa i mi qiti porët, pësë një kopa. O shipe, okej, okay, e bona shipe une që të gabim. Aaa, që a pjaqet këtë shenjën mërë kësaj? Okej, okay, se dit që a pjaqet këtë... Okej, okay, edhe kja po ullë, tash edhe kja më thotë mu, malë shatë thotë... Okej, okay, vesh nashtë ta m'ka thonë. Një request e kam. Ta këshuri kjo... Oh, për New York kjo po do menenjë këtu. Wow. A jo kjo vojza që i dul ylli më... Po s'ka dhonë kompliment për këtë lokalin. Atën 5 ylla mi ka dhonë. Kjo i bjen mirë. Ta këshuri kjo që po banë. Jo mërë për lejë kjo një të banë qka të sina në të interesu me këshurë. Na vetëm i marim parat. Shqipe që kje senja ish për mja mojët, për mja mojët mas ko koronavirus. Pasha zot. Oh, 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 mi bën e kompjuterit? Çfarë mi bën e kompjuterit o zot? Oi boys. Çish mëra ja, ma dije ki kompjuterin edhe iki. Oj ti. Çe, çe, çe kuon shke vajza, çe kuon shke vajza. Ej, ej. Vesh pak. Oj ti vajz. Vesh pak. Nese, be nese, nese, hiq ju sajo bur. Oke, okay, kjo djali tash thas të mjallëshue. Një yll kjo djali më ma ka dhonë. Po thot si pos, ke, si pos ka grafikat e furta kjo kompjuter. E di që si ka grafikat e furta, o ti. Sa alo, se ku bo upgrade këtë venin. O burë, shumë pa lidhë janë të marrë dhe shqipe, a. Deri tash asti pare se ku marrë. He, që po mje paret, kjo djali. He, mi dha paret, shqipe, që kjo djali mi dha paret. Oke, okay, që kjo djali mi dha shqipe paret. Oke. Okay. Shqipe na dhe me thonë muj na tash me mbyll lokalin. O burë, loj loj qenë më këtu pas, ka edhe kjo German Shepherd. Për mbyllë me shqipe na lokalin, edhe vi na apet të kjo lokali edhe e regullojna. Mirë, për mas pare vishtë anali i rrymën, dhe ele këshurës e ti zaf, ta mbyllë i lokalin. Okej, okay, dhe me thënë jena mirë, shqipe që kem shpi ta blokojna lojen, se për thot për me bloku lojen, duhet me flejnë, për me bo save. Se për nëshe, edhe... E humbish lojen. What? Donald Trump! O, zët, qëfar që atë ndohë dhe burë me këtë loj shumë e fort ku ka u burë. Qysh që po bërë të altra? Oke, ta shë shqipë edhe qaj venit që është, oke, okay, që tonë ku ka klub që ky.
Vesh këta këshyri qëfar loj klubi, o? O, bur. A, o, shenina, apo? Okej. Opa, o, që ku ka klubi. Për ta duhet me pagua? 100 euro është hyrja. Valla te, bur, 100 euro ndej tash, halo, s'kun po klub. Rabbit klub po qujka. Klubi Liprave. Me stupc. Kur s'pagun ja fu stupc, okej. Unë e shqipe po shkoj në shpiteme, se kam njetë njerë mi bon që to qonat e tjera. Kështu që po shkoj shqipe në shpiteme lartë. Dhe në kotën e tretë kesh në duhu, apo? Po, nëse që në kotën e tretë. Edhe t'ja fus mi gjumë, sepse nuk mujnë a përnushe me bloku loje. Shkoj më në kotën e tretë. Okej. Okay. Që e shqipe shpia jeme, t'ja fus pak shisha. Okej, okay, edhe t'ja fus që t'u gjum. Edhe ta blokoj lojen. Slipping. Besej se vesh që shtu blokojt lojen. Okej, okay, game save, për që e kena bloku lojen. Okej, okay, edhe me që ka qipe për këm qef me nol. Kjo shqipe është një loj që po ta qep një autërgu se qfar lojen është. Që se ju pëlqen, kena me vazhdo me pjesën e dytë, kena me pru kompjutera ma shumë aty, kena me bon, kena me regulu, kena me bon matë modhe pak veni, se një topa pak i vogël, kena me zbukuru, kena me po jo vetë, mirë pun qëfë se po dëni me po qashtu, mytëne me like, komentani, edhe qarë onsh ma modhe, masa rëne me po subscribe, David Doneros, Allah ju rujt, ju dhe shpasoj, fatlum të shëndet, gjithmonjet e njoj, mirë pofshim, të shemi shumë shpet në video Doneros që vinë, mirë pofshim.